Muslimanët vazhdimisht pretendojnë që pozita e gruas është mjaft e mirë në botën islame dhe që kjo gjë është merit e mësimeve të Muhamedit. Por në momentin që kërkojmë sadopak në shkrimet islame, kuptojmë menjëherë që kjo gjë nuk është as pak e vërtetë. Përkundrazi, shohim që gruaja në këtë besim ka një pozitë të mjaft të ulët dhe të poshtëruar. Më poshtë po paraqesim disa fakte të bazuara në shkrimet islame për të kuptuar pozitën që gruaja ka në këtë fe. Fakti i parë. Kurani i lejon ose mund të themi se i urdhëron burrat që të rrahin gratë e tyre në mënyrë që t'i nënshtrojnë ato. Nëse një grua nuk e dëgjon burrin e vet, burri duhet që në fillim ta këshillojë atë. Nëse ky veprim nuk jep rezultat, burri duhet që të mos flejë në të njëjtin shtrat me gruan, pra ta detyrojë gruan që të flejë në krevat të veçantë. Dhe nëse asnjë nga këto nuk jep asnjë rezultat, pra nëse gruaja akoma nuk respekton autoritetin e burrit të saj, thuhet që burri duhet të ushtrojë dhunë fizike ndaj saj. Në surën En-Nisa, surja 4, vargun 34 lexojmë: Burrat janë përgjegjës për gratë, nga se Allahu ka graduar disa mbi disa të tjerët dhe nga se ata kanë shpenzuar nga pasuria e tyre. Prandaj, me atë që Allahu i bëri të ruajtura, gratë e mira janë respektuese, janë besnike ndaj së fshehtës. E ato që u keni drokur e lartësisë së tyre, këshilloni, madje largoni nga shtrati, edhe rrihini, e nëse ju respektojnë, atëherë mos u sillni keq ndaj tyre. Allahu është më i larti, më i madhi. Fakti i dytë, sipas Muhamedit, gratë nuk kanë kuptueshmëri sepse mendja e tyre është e mangët. Në Kur'an, në surën El-Bekare, surën 2, në vargun 282 lexojmë: Kërkoni të dëshmojnë dy dëshmitar burra nga mesi juaj, e në qoftë se nuk janë dy burra, atëherë një burrë e dy gra, nga dëshmitarët që i pëlqeni. Për atë se nëse njëra prej tyre gabon, t'ia përkujtoj tjetra. Tek Sahih Muslimi, libri 1, hadithi numër 142, lexojmë: Është transmetuar në autoritetin e Abdullah bin Imerit se i dërguar i Allahut tha: O gra, ju duhet të jepni sadaka dhe të kërkoni shumë falje sepse ju pash në numër të madh në mesin e banorëve të ferit. Një grua e mençur në mesin e tyre tha: Pse o i dërguar i Allahut, ne jemi në sasi të madhe në ferr? Pas kësaj profeti i shenjtë tha: Ju mallkoni shumë dhe jeni mos mirënjohëse ndaj bashkëshortëve tuaj. Unë nuk kam parë asnjë që t'i mungoj kuptueshmëria dhe të dështoj në fe, por në të njëjtën kohë të rrëmbej urtësinë e të diturve përveç jush. Pas kësaj gruaja ritheksoi: Çfarë është që nuk shkon me kuptueshmërinë tonë dhe me fen? Ai, profeti i shenjtë, tha: Mungesa juaj e kuptueshmërisë mund të gjykohet edhe nga fakti se dëshmia e dy grave është e barabartë me dëshminë e një burri, që është një dëshmi e mungesës së kuptueshmërisë, dhe që ju shpenzoni disa netë dhe ditë në të cilat ju nuk ofroni lutje dhe në muajin e Ramazanit, gjatë ditëve ju nuk agjironi, që është një dështim në fe. Ky hadith është transmetuar në autoritetin e Ebu Tahir me këtë zinxhir transmetuesish. Gjithashtu tek Buhariu, libri 48, hadithi numër 826 lexojmë: Transmetoi Ebu Said el-Kudri, profeti tha: A nuk është dëshmia e një gruaje e barabartë me gjysmën e asaj të një burri? Gratë than: Po. Ai tha: Kjo është për shkak të mangësisë së mendjes së gruas. Fakti i tretë, Muhamedi u jep grave shpresa mjaft të vogla për jetën e përtejme. Ai thot mjaft qartë se shumica e banoreve të ferit janë gra të cilat kanë qenë mosmirënjohëse ndaj burrave të tyre. Ndërkohë, asnjëherë nuk thot që burrat mosmirënjohës do të kenë të njëjtin ndëshkim. Kjo nënkupton se pas këshillimit, dëbimit në një shtrat të veçantë dhe rrahjes nga burri i tyre, një grua kokforte duhet që përjetësinë e saj ta shikojë në ferr. Tek Buhariu, libri 18, hadithi numër 161 lexojmë: Transmetoi Abdullah bin Abbas, dielli u eklipsua gjatë kohës së jetës së profetit. Apostulli i Allahut ofroi lutjen e eklipsit dhe qëndroi për një periudhë të gjatë të barabartë me periudhën në të cilën mund të lexohet surja El-Bekare. Pastaj ai u përkul për një kohë të gjatë dhe pastaj u ngrit për një periudhë të gjatë e cila ishte më e shkurtër se ajo e qëndrimit të mëparshëm. Pastaj u përkulën përsëri për një kohë të gjatë, por për një periudhë më të shkurtër se e para. Atëherë ai u përkul dy herë dhe pastaj qëndroi në këmbë për një periudhë të gjatë e cila ishte më e shkurtër se qëndrimi i parë në këmbë. Atëherë ai u përkul për një kohë të gjatë e cila ishte më e shkurtër se e mëparshmja, dhe pastaj ai ngriti kokën e tij dhe qëndroi në këmbë për një periudhë të gjatë e cila ishte më e shkurtër se qëndrimi i parë. Pastaj u përkul për një kohë të gjatë e cila ishte më e shkurtër se përkulja e parë, dhe pastaj u përkul dy herë dhe e përfundoi lutjen. Atëherë dielli ishte pastruar. Profeti pastaj tha:
dielli dhe hëna janë dy nga shenjat e Allahut. Ata nuk eklipsohen as për shkak të vdekjes së dikujt dhe as për shkak të jetës së tij, do me thënë të lindjes së tij. Pra, kur ju ishini ato, kujtoni Allahun. Njerëzit thanë, o i dërguari i Allahut, ne të pam të marrësh diçka nga vendi yt dhe pastaj pam që u tërhoqe. Profeti u përgjigj, pash parajsën dhe shtriva duart e mia në drejtim të një grumbulli nga frutat e saj dhe i kisha marrë ato. Ju do të kishit ngrënë nga ato për sa kohë që bota do të mbetej. Pash gjithashtu zjarrin e ferrit dhe kur nuk kisha parë një pami aq të tmeshme. Pash se shumica e banorëve ishin gra. Njerëzit pyetën, o i dërguari i Allahut, pse është kështu? Profeti u përgjigj, për shkak të mosmirënjohjes së tyre. Ai u pyet nëse ato janë mosmirënjohëse ndaj Allahut. Profeti tha, ato janë mosmirënjohëse për shokët e tyre të jetës, për burrat dhe mosmirënjohëse për punë të mira. Nëse jeni dashamirës ndaj njerëz prej tyre gjatë gjithë jetës dhe nëse ajo sheh diçka të padëshirueshme tek ju, ajo do të thotë, unë kur nuk kam pasur ndonjë të mirë prej teje. Tek Buhariu, libri 24 hadithi numër 541 lexojmë. Transmeton Ebu Said el-Kudri. Në Id ul Fitr ose Id ul Adha, i dërguari i Allahut doli në Musalla. Pas mbarimit të lutjes, ai mbajti predikimin dhe urdhëroi njerëzit për të dhënë lëmosh. Ai tha, o njerëz, jepni lëmosh. Pastaj ai shkoi në drejtim të gruas dhe i tha, o grua, jep lëmosh, sepse unë kam parë se shumica e banorëve të zjarrit të ferrit ishit ju gradh. Gruaja e pyeti, o i dërguari i Allahut, cila është arsyeja për këtë? Ai u përgjigj, o grua, ju mallkoni shpesh dhe jeni mosmirënjohëse ndaj burrave tuaj. Unë nuk kam parë askënd më të mangët në inteligjencë dhe në fe se sa ju. O grua, disa prej jush mund të çojnë një njeri të kujdesshëm e të mençur në rrugë të gabuar. Pastaj ai u largua. Edhe sikur këto gra të mos mallkonin më dhe të fillonin e të falënderonin burrat e tyre, perspektiva e tyre për jetën e përtejme lë shumë për të dëshiruar. Sipas Muhamedit, grat muslimane e kanë të ardhmen e tyre të përjetshme duke qëndruar në cep, duke pritur për burrin që të vi në mënyrë që të kryej marrëdhënie seksuale me to. Tek Buhariu libri 24, hadithi numër 541, lexojmë. Transmetoi Abdullah bin Kais, i dërguari Allahut tha, në parajs ka një pavion të përbërë për një perle të vetme si zgavër, 60 milje e gjerë, në çdo cep të së cilës janë gratë, të cilat nuk do të shohin ato në qoshet e tjera, dhe besimtari do t'i vizitoj dhe do t'i gëzoj ato. Fakti i katërt. Kurani u lejon muslimanëve që të kenë marrëdhënie seksuale me femrat e robëruara dhe skllavet ato që kanë në zotërim. Pasi ushtrit muslimane bastisnin qytet pas qyteti, ata robëruan mjaft gra, të cilat zakonisht shiteshin ose bëj tregti me to. Megjithatë, meqense burrat musliman kalonin koll të gjatë larg grave të tyre, ata kishin nevojë për urtësinë e Allahut se si ti trajtonin robëreshat që ata kishin zënë. Në surën El Muminun, surja 23, në vargjet 1-6 lexojmë: është e sigurt se kanë shpëtuar besimtarët, ata të cilët janë të përulur dhe të kujdesshëm gjatë faljes së namazit, dhe ata të cilët i shmangen të kotës, dhe ata të cilët rregullisht japin zeqatin, dhe ata të cilët e ruajnë nderin e vet me përjashtim ndaj grave të veta dhe atyre që i kanë në pronësinë e vet, për të cilët nuk janë të qortuar. Në surën El Me'arij, surja 70, vargjet 22-30 lexojmë: Përveç atyre që falen, të cilët janë të rregullt në faljen e namazit të tyre, dhe ata që në pasurinë e vet kanë ndarë një pjesë të caktuar për lypsin dhe për nevojtarin që nuk lyp, edhe ata që e besojnë bindshëm ditën e gjykimit, edhe ata që friksohen dënimit nga Zoti i tyre, edhe ata që janë ruajtur punëve të ndyra me përjashtim ndaj grave të veta dhe ndaj robëreshave që i kanë në posedim, ata nuk qortohen për to. Praktika e muslimanëve për të kryer marrëdhënie seksuale me gratë e zënë rob pasqyrohet dhe tek hadithet, ku tregohet për muslimanët që ishin në mëdyshje se çfarë duhet të bënin me gratë e zënë rob. Kjo ishte përpara se Allahu të dërgonte një shpallje që i lejonte ushtarët që kishin dyshime nëse duhet të flinin apo jo me këto gra. Tek Sahih Muslimi, libri 47, hadithi numër 41 lexojmë: Ebu Said el-Kudri raportoi se në betejën e Hunenit i dërguari i Allahut dërgoi një ushtri në autas dhe takoi armikun dhe luftoi me ta. Duke i mundur ata dhe duke i marrë ata si robër, shoqëruesit e të dërguarit të Allahut dukej se përmbaheshin që të kishin marrëdhënie me gratë e zënë rob për shkak të burrave të tyre politejës. Pastaj Allahu, më i larti, zbriti në lidhje me këtë fakt, edhe me gratë që gjenden nën kuror, përveç atyre që i zini robëresha. Do me thënë, ato ishin të lejueshme për ta kur periudha e tyre e idetit të mbaronte. Po ashtu tek hadithi numër 147 i librit 16 të Sahih Muslimit lexojmë:
Ebu Sirma I tha Ebu Said El Kudrit, O Ebu Said, a e ke dëgjuar të dërguarin e Allahut të përmendi El Hazel? A I tha, po, dhe shtoj, ne shkuam me të dërguarin e Allahut për fushat në Bil Mustaliq dhe morëm rob disa gra të shkëlqyra arabe, dhe I dëshiruam ato, sepse po vuanin nga mungesa e grave tona. Por në të njëjtën kohë ne gjithashtu dëshironim shpërblim për to. Pra, ne vendosëm që të kryenim marrëdhënie seksuale me to, por duke respektuar Azel. Azel është tërheqja e organeve seksuale mashkullore para emetimit të farës. Ky veprim bëhet për të shmangur ngjizjen, por ne thamë, ne jemi duke bërë një vepër, ndërsa I dërguari I Allahut është mes nesh. Pse të mos e pyesim atë? Pra, pyetëm të dërguarin e Allahut dhe ai tha, nuk ka rëndësi në qoftë se nuk e bëni këtë gjë, sepse çdo shpirt që është për të lindur deri në ditën e ringjalljes do të lindë. Tek Buhariu Libri 64, hadithi me numër 182 lexojmë. Transmetoi Ibn Muharriz, hyra në xhami dhe e pash Ebu Said el-Kudri dhe u ula pas tij dhe e pyeta në lidhje me Al-Azl, do me thënë për coitus interruptus. Ebu Said tha, ne shkuam me të dërguarin e Allahut për në gazvan e Benu el-Mustaliqit dhe morëm robër arab, dhe patëm dëshirë për gra dhe beqaria u bëhe vështirë për ne dhe dëshironim të bënim coitus interruptus. Pra, kur kishim dërmend të bënim coitus interruptus, thamë, si mund të bëjmë coitus interruptus për para se të pyesim të dërguarin e Allahut, i cili është I pranishëm ndër ne? Ne I bëm pyetja ati rreth kësaj dhe a I tha, është më mirë për ju që të mos e bëni këtë gjë, sepse nëse ndonjë shpirt deri në ditën e ringjalljes, është I paracaktuar që të ekzistojë, ai do të ekzistojë. Coitus interruptus është tërheqja e organeve seksuale mashkullore para emetimit të farës për të shmangur ngjizjen. Tek Sahih Muslimi, libri 16, hadithi me numër 147 lexojmë. Jabir bin Abdullah raportoi se një person e pyeti të dërguarin e Allahut duke I thënë: "Un kam një skllave dhe praktikoj azl me të." Pas së cilës I dërguari I Allahut tha: "Kjo nuk mund të parandalojë atë që Allahu e ka caktuar." Pas disa kohësh, ai person erdhi dhe tha: "O I dërguari I Allahut, skllavja për të cilën ju kam biseduar është ngjizur." Pas së cilës I dërguari I Allahut tha: Unë jam shërbëtori I Allahut dhe I dërguari I ti. Fakti I 5. Islami përkrah marrëdhëniet seksuale me vajza që nuk kanë arritur pubertetin. Sipas burimeve më të besuara të Islamit, Muhamedi pati marrëdhënie seksuale me gruan e tij fëmijënore, Aishën, kur ajo ishte vetëm 9 vjeçë. Tek Buhariu, libri 63, hadithi me numër 122 lexojmë. Transmetuar nga babai Hishamit, Hatijja vdiq 3 vjet përpara se pejgamberi të shkonte në Medinë. Ai qëndroi atje për 2 apo më shumë vite dhe më pas ai u martua me Aishën kur ajo ishte një vajzë 6 vjeçare dhe konsumoi martesën me të kur ajo ishte 9 vjeçë. Tek Buhariu Libri 67, hadithi me numër 93 lexojmë. Transmetoi Urva, profeti shkroi kontratën martesore me Aishën kur ajo ishte 6 vjeçë dhe konsumoi martesën e tij me të kur ajo ishte 9 vjeçë, dhe ajo qëndroi me të për 9 vite, domethënë deri në vdekjen e tij. Tek Sahih Muslimi Libri 16, hadithi me numër 82 lexojmë. Aisha, Allahu qoftë I kënaqur me të, transmetoi. Apostulli I Allahut u martua me mua kur isha 6 vjeçë dhe u pranova në shtëpinë e tij kur isha 9 vjeçë. Tek Sahih Muslimi Libri 16, hadithi me numër 83 lexojmë. Aisha, Allahu qoftë I kënaqur me të, transmetoi se I dërguari I Allahut u martua me të kur ajo ishte 7 vjeçë dhe ai e mori në shtëpinë e tij si nuse kur ajo ishte 9 vjeçë dhe kukullat e saj ishin me të. Dhe kur ai vdiq, ajo ishte 18 vjeçë. Tek Sunan Ebu Daud Libri 12, hadithi me numër 76 lexojmë. Transmetoi Aisha, I dërguari I Allahut u martua me mua kur isha 7 vjeçë. Transmetuesi Sulejman tha, ose 6 vjeçë. Ai kreu marrëdhënie seksuale me mua kur isha 9 vjeçë. Kurani përkrah martesën me vajza të cilat nuk kanë arritur pubertetin. Kurani deklaron se meshkujve musliman u lejohet që të kryejnë marrëdhënie seksuale me vajza të cilat nuk e kanë kaluar moshën e pubertetit ose edhe më herët se tu ketë filluar mosha e pubertetit. Sipas surës El Bekare, surës 2, vargu 228 thuhet se nëse një mashkull musliman dëshiron që të ndajë gruan e tij, ai duhet të presë derisa ajo të kalojë 3 cikle menstruale, domethënë 3 perioda, për të siguruar që ajo nuk është shtatzan. Në këtë varg lexojmë:
e ato gra që janë shkurërzuar janë të obliguara të presin tri menstruacione. Nëse ato I besojnë Allahut dhe ditës së mbrame, atyre nuk u lejohet të fshehin atë që Allahu krijoi në mitrat e tyre. E burrat e tyre kanë më shumë të drejta që gjatë asaj kohe. Nëse duan pajtim, t'i rikthejnë ato. Edhe atyre grave u takon e drejta sikurse edhe përgjegjësia në bashkëshortësi, e burrave u takon një përparësi ndaj tyre. Allahu është I gjithfuqishëm, I urtë. Por pyetja që ngrihet lidhur me këtë fakt është, po lidhur me grat të cilat nuk kanë cikle menstruale, sa duhet të pres burri I tyre për t'i ndarë këto gra? Kurani I përgjigjet kësaj pyetje në surën e Talak, surën 65, në vargun 4, në të cilën jep rregullat e divorcit, 1. Për grat të cilat nuk kanë cikle menstruale sepse janë në moshë të thyrë. 2. Për vajza të cilat nuk kanë cikle menstruale sepse janë shumë të vogla. Dhe 3. Për gra dhe vajza të cilat nuk kanë ciklet menstruale sepse janë shtatëzana. Vargu deklaron se nëse një mashkull musliman dëshiron të divorcoj gruan e cila nuk ka arritur akoma pubertetin, a I duhet të pres 3 muaj pasi ka kryer marrëdhënie seksuale me të. Vargu citon si më poshtë. E ato nga gratë tuaja të cilave u është ndërprer cikli mujor, menstruacioni, nëse nuk e keni ditur, koha e pritjes së tyre është 3 muaj, e ashtu edhe ato që ende nuk kanë pasur menstruacion. Ndërkaq, për shtatë zënat afati I pritjes së tyre është derisa të lindin. E kush I friksohet Allahut, ai atij ja lehtëson punën. Në rast se ka ndonjë konfuzion lidhur me këtë varg, më poshtë po japim 3 komente nga komentues musliman, lidhur me vargun 4 të surës 65. Tek tefsir Ibn Kethir lexojmë. Allahu, I lartësuari, sqaron periudhën e pritjes së gruas në menopauzë, dhe kjo është ajo të cilës menstruacionet I kanë ndaluar për shkak të moshës së saj të vjetër. I deti I saj është 3 muaj në vend të 3 cikleve mujore për ato që kanë perioda, bazuar në ajetin në surën El Bekare. Po njësoj për të rejat, të cilët nuk kanë arritur vitet e menstruacioneve. I deti I tyre është 3 muaj, si ato që janë në menopauzë. Tek tefsir Gjallalein lexojmë, dhe për ato nga gratë tuaja që nuk presin më që të kenë perioda, nëse keni ndonjë dyshim, në lidhje me periudhën e tyre të pritjes, periudha e përshkruar e tyre duhet të jetë 3 muaj, dhe gjithashtu për ato të cilat nuk I kanë menstruacionet, për shkak të moshës e tyre të re, periudha e tyre do të jetë gjithashtu 3 muaj, të dyja rastet të zbatohen përveç atyre të cilave u kanë vdekur bashkëshortët. Për këto të fundit, periudha e tyre është përshkruar në ajetin. E ata që vdesin dhe lën gra pas vete, ato presin 4 muaj e 10 dit pas vdekjes së ti. Surja 2 vargu 234. Dhe ato që janë 7 zëna, afati I tyre, përshkrimi për përfundimin e afatit të pritjes nëse janë të ndara apo burri u ka vdekur, duhet të jetë derisa të lindin fëmijën. Dhe kushdo që ka frikë Perëndin, ai do t'i bëj gjërat e lehta për të, në këtë botë dhe në botën tjetër. Tek tefsir Ibn Abbas lexojmë, e për ato nga gratë tuaja të cilave u mungojnë menstruacionet për shkak të moshës së vjetër, në qoftë se keni dyshim në lidhje me periudhën e tyre të pritjes, periudha e tyre e pritjes do të jetë 3 muaj. Për këtë një burr e pyeti, o I dërguar I Allahut, po në lidhje me periudhën e pritjes për ato që nuk kanë menstruacione, sepse janë shumë të vogla, së bashku me ato që nuk I kanë për shkak të moshës së re, periudha e tyre e pritjes është 3 muaj. Një burr e pyeti, sa është periudha e pritjes për ato gra që janë 7 zëna? Dhe për ato me fëmijë, do me thënë ato që janë 7 zënë, periudha e tyre e pritjes do të jetë derisa ato të sjellin fëmijën e tyre. E kushdo që zbaton detyrën e tij ndaj Allahut dhe kushdo që I friksohet Allahut në lidhje me atë që ai e urdhëron, ai e bën çështjen e tij të lehtë, dhe është thënë gjithashtu kjo gjë, ai do të ndihmojë atë për të adhuruar më mirë atë. Për sa më sipër mund të themi se Muhamedi ka lejuar abuzimin bashkëshortor, duke cituar në mënyrë të përsëritur se grat kanë mendje inferiore, se shumica e njerëzve në fer janë gra, dhe se u lejon ndjekësve të tij që të kenë marrëdhënie seksuale me femrat që zën rob ose që kanë në pronësi. Kjo situatë mbase është më e mirë se sa ajo e grave përpara se të dilte Islami në Arabi, por gjithsesi Muhamedi përsëri është mjaft larg të qenit kampioni më I madh që bota ka njohur lidhur me të drejtat e gruas. Në Perëndim statusi I gruas është përmirësuar shumë përgjatë shekujve të fundit, dhe jemi mjaft mirënjohës që në disa pjesë të botës muslimanët I shohin këto ndryshime dhe që qeveritë e këtyre vendeve kanë filluar të ndërmarrin hapa për të adoptuar politika të ngjashme, në kundërshtim me mendimin e ulët të Muhamedit në lidhje me femrën. Por përsëri në shumë zona vazhdon ndjekja e mësimeve të Muhamedit. Shpresojmë vetëm që ata të cilët lexojnë Kur'anin të marrin ndonjë ditë Biblën dhe të lexojnë fjalët e apostullit pa lidhur me femrën. Tek Kolosianëve 3, vargu 19 lexojmë. Ju bashkëshort, duajini bashkëshortet tuaja dhe mos u bëni të ashpër ndaj tyre. Tek Efesianëve 5, vargu 25 lexojmë. Ju, burra, ti doni gratë tuaja, sikurse edhe Krishti ka dashur kishën dhe e ka dhënë veten e vet për të.
tek Galatasve 3:26-29 lexojmë, sepse të gjithë ju jeni bitë të Perëndisë me anë të besimit te Jezu Krishti, sepse të gjithë ju që jeni pagëzuar në Krishtin, Krishtin keni veshur. Nuk ka as jude, as grek, nuk ka as sklav as të lirë, nuk ka as mashkull as femër, sepse të gjithë jeni një në Jezu Krishtin. Dhe në qoftë se jeni të Krishtit, jeni pra pasardhja e Abrahamit dhe trashëgimtar sipas premtimit.